Zoti Vuçiç është një politikan i talentuar. Absolutisht e vërtet. he tells one audience what they want to hear and then the next audience. I tregon publikut atë që do të dëgjojë, publiku tjetër i thot të kundërtën sepse këto mendon ai se duan të dëgjojnë. Është si një kameleon dhe përpasoj, mendoj se ka qenë goxha i suksesshëm, goxha i talentuar. A duhet të tregohet më jashtë për perëndimin me të? Po, ka mundësi, por mendoj se do presion nga të dyja palët, presion mbi Prishtinën, mbi Beogradin, rezultate të vazhdueshme dhe të përhershme që dy udhëheqësi të bëjnë zgjedhje të vështira. Pa dyshim që Kurti dhe Vučići kanë një opozitë të brendshme, duhet të bindin elektoratin, ta mbështetin normalizimin, por mendoj se interesi më i gjerë i Kosovës, interesi më i gjerë i Serbisë, interesi më i gjerë i komunitetit ndërkombëtar, është që kjo detyrë e vështirë duhet të kryhet. But I do think that in the broader interests of Kosovo, the broader interests of Serbia, the broader interests of the international community, this hard work must be done. You reminded me of an. Më kujtuat një citim tjetër, i cili mu duk ma gjepsës nga një analist politik serb, zoti Kupçan, i cili nënvizoi plagosja e policëve të Kforit nga banditët serb në Zveçan në Qershor, sulmi terrorist në Banjsk, pranimi i asociacionit nga kryeministri Kurti e kanë ndryshuar rënjësisht perceptimin që ka Vučići në Perëndim. Dhe tani, nga zgjidhësi i problemit, ai është bërë vetë problemi. Jeni dakord ju me këtë konstatim? Po, u pendova që në fillim të vitit, perëndimi filloi ta shihte Kosovën si problem. Pikërisht.